Hello, përshëndetje gjithve, unë jam Gafi dhe sot jena rikthyme një video tjetër, me një vlog tjetër ku për momentin jam me një BMW X4 M Competition. Sot ky vlog i kam u kon, pak ku m'ju tregu, jo pak, po shumicin e kohës ku m'ju tregu Kerin, BMW-n e rezit që këtë tem edhe ku me bosi një loj vlogi se ku përshkojna, qka përbojna edhe qysh kena me kalu. Në shumëshini që jëmë të gozit një BMW, është tipi 2020, është model shumë i ri edhe për herë të parë më ka ra me vozit një kerë që ka që tri edhe që ka që shpejt. Ky BMW-ja është më motor 3.0 biturbo me 510 kuaj fuqi, ku është motori ma i fuqishëm në herë i BMW-s, motor 3.0. Po kom qef mi a fut gaz, po në Zvicër e kena problem pak se ka plot radara që mundet me ma djek bëthen. Një denim këtu trekt nër këtë 3-400 frank nuk është edhe po mundohem sa ma shumë mi respektu regullat. Për shembull tash është limiti kufizimi i shpejtësis 120, ku është të ma tregu BMW-ja vet e kom head-up display në këtu që e mundoni me pas, po dija po shijet, po mdogët që jo pak për shijet, që është 120, unë e jam 100 për momentin edhe nuk e kena problem për shumë prej 100V me rock pak kick down me qude 120. M-ni? Okej. Qëta është prej ndryshë? Ta është ndryshë, a? Po, që është e kinë sport, se Porsche Depot e... A, komfort. A, okej. Porsche Depot e më komfort, ta është e kom sport. Që mund ndrua dhe ajo pomja aty në altë, në dhe display. Mu bo sport, kështu, si e Lamborghini Urusit, qështu e ka Urusit. Okej. Ata e kanë sekurna, jo? Ata, po, Urusi e ka vjedhë pi BMW-e. Ajde, po, provojmë ta është edhe njerë në sport, ta mushim. Prej 110-ve me njerë 140 pk-pej. Shpejci, maramence. Ufa. Edhe qyteti ku jena të shku, apo vendi, po thirët Montre. Oshtë emër franqez, ku nuk jëmë konë asë njëherë, edhe tash për herët por, jena të shku me rezin, me hongër, diqka, se jena qupi gjumit edhe kemi nevoj me hongër. Më është me tus e opcionin M2. Edhe? Trose. Edhe bëna apet. Apet trose? Po. Trose dhe njerë? Okej. E tash e ki me gumat mromba. Ngrin të dhe të shet. Okej. E tash është krejt Sport Plus. Krejt e kjena Sport Plus. Ama t'jem mundeni me po që krejt e kom veturën Sport Plus. Edhe që ku është head-up display që aty. Nuk e disa po mundeni me po që u ka ndryshu, ta është komplet Sport Plus. Ta është jëmë të atë nënë, vesh në trejtojt rruga pak. Gjëre 90 jena t'jem. Sport Plus, full është. Dhe një që e vazhe. Okej, 3, 2, 1. Urt, jo njëm, urt, urt, më së nërmëso. Ua, no komenta. Ti shumë konë Kosovë, për të kalëzoj gaz dhe erim pikt fundit. Iq, pa u nëll. Kare është? Ngoni, ngoni. Veturën që jëmë të e vozit e ka edhe autopilotin që mund të një tash me po, veç me një pull. Tash jo e kom cruise controllin shut edhe veç për shtypi autopilotin. Tash me gjelbërt ku ma ka qit. Une thjesht muj me bo mua bet qëtu me rezin. Veç dunave prek ka njëherë këto edhe autopiloti shkon vet. Qet jem, veçini, veç dunave prek volonin për me kap autopiloti. Kjo BMW, das is auto. Kur
deri një minut mos me prek, nëse ta qatë sare. Po mujshim deri një minut, a mujme ndru... Po, të sa shën dronë, ama... Veq me shej. E ja, këto dësh... A, me ndru po. Da, të shumë. Në si ta dronë, ta kopë më njerë. Okej, okay, ta shë ka kopë? Po, që ta shë ka kopë, ope. Që e lash 120 me hec, edhe autopiloti o vet. Na mujna me po mua bet, dhe një minut po mujsh na pa e prek. Kjo na qon lokacionin ku jena të dasht me shku. Qa po në Zvicra? A, Zvicra qytet e mirë ish, bre, asë i qytet e mirë, zë qytet e bona. Dash po do të me prek, se ma qiti me të kuqe. Dash e lqojmë prap. Dash me aktivizu, që është? Me aktivizu. Aktivizu me keve që nore. A kua? Po. A, së se po. Qëta është jena në autopilot prap. Vetura vetë përshkon, vetë pohec. 100 kena, veqë në alim këtu 100 pojmë. Cruise controllën, vetura vetë ndalot, unë asë nuk preki fren, asë gaz, asë iqë kur gjo. Jena të jenë tunel për momentin. Mamma mia! Mamma mia! Jam i mahnitur! Sa like a res për këtë video du t'mi bo? Normal, normale, 10.000 like-a bon si kur gjo. Hajt, 12.000 për nërë. 15.000 djem, se rezit pak të 12. 15.000 like-a për këtë bishen. Urt, urt, jall, urt. Që njerëz e kena një pomjën shumë bugur që tash për momentin. Jena ofër destinacionit edhe për bol pëshjet një kodër, një mal, një bjeshk shumë e madhe që nuk e di sa po do këtë në kamerë. Qëtu e kena edhe një licen? E shumë licen një madhe, shumë. Tash jena në qytetin e Montres, a? Montres. Edhe qytet po ndoket stishka po ndoket. Po ndoket vend shumë i bukur. Që kjo ka një hotel, qëfar hoteli i mahnitëm që kur njetën ten nërës këm po. Së di qysh i kanë bukështu me këto njërat verdhe. A ti shim kon tash në Kosovë. Kosovar qysh e në Kolonë që tu. Qyshon Kolon që tu Kosovart kishin nërë me njerë këtu me ta nëzonë venin. Veq kishin nërë si Kastraveca këtu. Ba. For... Rez, duhemi me parku kjerin diku edhe mu qumë kom mi ka uzu qëto vene se ekstrem bukur, a? Amo? Pa tjetër. Sa bukur, ej, mashallah. Që njerëz ju thamë se masë që ta gjemë një parking, masë një ore do me thonë e këna gjithë një parking edhe e në ardhë me një restorant shumë bukur edhe me një pomje shumë mirë. Që këtu e këna rez mafien edhe rezin e këna me një pomje të bukur e këtë e ku liqeni që ju thashtë që ti pithojnë liqen. Ne njerëz po kalojnë si mukon në liqin. A gjipon në liqin o shushtu? Njejt atje plazha edhe njerës të kaluk nejt e poshtë. Qërin njerëz mu i me thonë do shta vendi ma i mirë dheri tash që ku mordë. Po du me thonë edhe koha e mirë ka qëllua dhe vendi edhe krejt. Chill vend, parajs, gjenet, nuk po di qëshmi cek mas mirë një këtë vend që jeni të e po. S'po di, se cili person për këshur punën e vetë, kërkush kërkujnë as pjenë zë rrugën, tonat mirat e zotit, i pas këtë në këtë vendë. Në ku? Motre. Motre.
motre. Që njerëzit po lohen, këta këne po qëtisin, ajë tjetëri atje po bënë muzik. S'ka ma mirë. Për në dirë më gafën. Të shë ju. U knoqa pasha zotin e. Ka. Shëti gafët. Mëso shoqe. Mëso shoqe. Që që ke free hugs? Ta hangër! Në momentin jena me një ur, ka rruga për Freiburg, edhe që kjo ura që peshin një tuneli, për ndryshe, ka kushtu me një vlerë ekstreme me ta lujt trunin 250 milion euro ose frank ose se di qka veq sa e di 250 milion euro për në thot Gjagjirez këtë një qfar ure që kjo më holla o geto i Friburgit geto i Friburgit po qëtër në jam rrit si ta, ka thonë si ta kaloj në rrugën mos i nën Svicër në Kosovë po qëtë që kjo fe Shëmbergje kush këtë Zvica më dohë këtë një këtë vend që këtu veqo... Që të vend një këtë Zvicra, ha? E pëse në geto për thënë kësaj? Se vlo këtu, nëse një ditë së ukon e ambulon të nëjë pëllic po? I që... sot është kanë vejtë A shdo ditë dhe pëllic? E pa, këtë kanë Jo, që di, këtë ostrofë të Pas ka dhe që si vere, do më thënë Zvicër Policia, a qëtë problem për shemëll me të gjithë nesen me veti? Valla, këtu shka shgjini Që kur i këthim këtu shikus të ndëruar, pak u bot tërë, po nuk ka lidhe ma mirë pak mi u tregu, dhe sa hiq mos për pas mundësin mi u tregu. E vetë mi arsye pëse u vënum deri që tash, është se kem të shetit tani e takum një shokë që aty në kafe, metëm, të folë, të bo mua bete, që si sene. Ky këtu që peshin një është një BMW X4, është M Competition, është me 505 që shu tregova edhe vetura, që peshin një është X4, nuk as X5, as X3, po është X4, që pak shqiptar, dhe më thënë, marin vetura X4. Këtë i shojmë me X3, X5, X6, po X4, mu përvetim kara për hertë par me pa një shqiptar që e ka marë bile M Competition. Unë e përdu mi të regu në disa pjesë veturën njështë se që shdo këtë. Është model 2020, mundën me po që i ka farat e BMW-s i ka shumë të forta edhe dë bukra. Gjithashtu body eksteriorin e ka komplet M. Do më thonë, kër është M Competition, vjen me qëto karakteristika. Felnet, si shpishini, i ka 20 nishe edhe i ka shumë të bukrat, emit, do më thonë, modelit matreja, 20 nishe, që për Jeep janë një numër shumë perfekte. Tura mrapa shiet, kështu e ka pomin shumë, e ka shumë i gjonë është, edhe është Jeep, kupe, mundi me thira dhe kupe, X4 kupe, shtopat i ka komplet LED, i ka 4 auspuha, si kur krejt emat, modeli M i BMW-s që i ka, edhe e ka një spoiler, dvogël, që këto spoilerat e vegjel, mu maknaqin shpirtin, se shumë bukur i rinë BMW-s. Gjdo BMW, edhe Jeepit, edhe limuzinët, së cilët model BMW-s, spoilerat që ka shtë vegjel, pirin shumë fort, shumë fort, pe zbukurojnë kerin total. Vetura brenda kështu duket, me ambient light, i ka ambient light një ka shumë të bukur, panoramën e ka full panorama, krejt komplet qjeli doket, mundën i me po timonin e emit, modelit matëri, gjithashtu edhe ndrusin e shpejtësive e ka
të emit dhe o shumë I bukur. Ashtë djemë këra me bo cold startin, me posë se qëfar zhur me ka BMW-ja. Edhe pse qëtu është autolari atu njëri tu e lakë erin, për s'ka lidhje. Kofirin, kofirin me veti e rinora. Që djem, joknen. Qantën, krajit, këtu e në të banesa rezit. Pak von e qitën banesën. Që këtu. Eja, për apo më kalton vesh dhomen ku e ki gaming setupin. Se kram bedesh. Gaming setupin. Ani, bold. Që të bold që atë kompjuter që e posh pak. E ka kome diçka. Që e qëfar kompjuteri po, sa I madhë është e. Qëfar procesori ka? I9 12. A? Grafikën? 39? 38. 38. Bish. 32 GB. Bish. Që qëtu e ka dhomen edhe ku bën fitness, po... Që këshën e rezultatin? Hera fundit kërë u kanë? 2012, na? Po, 2012. Dafta ka me qitë, me qitë. Gjere pluni I ka ra. Hajde ikëm. Djemë sonte, përshkojmë rinora 4, ka mu konë edhe Daki aty, Dakin që e keni po me një vlog në Shkup. E dini ku sho, po dhe dikush të din. Kera mu taku aty ta një pi aty ku me shku të Daki, ku jetën. Do më thonë Terezi më karo me najt një nat, e një dit, po. Dy nat gati. Edhe e falenderojmë shumë Rezin. Ishte knasi, vlo. Gjithashtu ishte knasi me najt me ty Rez, dy nat, në Zvicër. Ku je tak mafia? A shqip jam I di Zvicrës, a? Jaf I mi di Zvicrës! Ku e shë që jem Zvicrës të para menoj, a? Sa vjet I ki? Una? Po. 29. 29 vjet I ki, atë kishë rona e nërmen që vjune në Zvicrë. Kur, hiq. Kosovori, me pasaport Kosovore më në Zvicrë. Vic kje e ban. Vec unë, a? Sa që të ku? E da tonë ministrisha më në survinkle, pari. E vërtet, e vërtet. Shake it, shake it, shake it. Like the way I dance, like the way I walk. Let it clap on it. Accident on the bed, nesh. Ti je veš pune pea, kore laška. Rusa tu bo pare, ti sa peta vane. Čabore, jom bočo peša vane. Rusa tu bo pare, ti sa peta vane. Čabore, čabore. Rusa tu bo pare, ti sa peta vane. Shëndrit, pra! Nema! Po ashtë shërëm pjogët, dhe mu shë
George, zume mi George, ty w kierowcie. Dyrgi George, dyrgi George. Вие две предпишу што? Па ја те јаш опцијори, ја знај, фантастиш. I was low, low as a beer, and I was not far old. Love, you already hope. Don't stop, leave me, mama. I'm gonna make you famine. I'm gonna make you famine.